Përshëndetje shikues të nderuar të RTI-s, mirë se po takohemi edhe sot me emisionin Paradite në RTI. Jemi drejt për së drejti me këtë emision dhe do jemi së bashku apo do të shoqëroni me këtë emision për 2 orë të plota me rubrika dhe materiale që tashmë janë të njohura për shikuesit dhe dëgjuesit tanë. Andaj, si zakonisht, filloj me rubrikën e parë me shtypin ditor, me zhvillimet nga vendi, rajoni dhe bota. Kjo është rubrika ndoshta më gjatë. Pastaj shkojmë me rubrika tjera të cilat rënditen në pjesën e parë, pjesën e dytë dhe pjesa e tretë është për musafirët tanë në studio, e që edhe sot e kemi të ftuar një musafir, Labinat Bajrami, njohës i kriptovalutave, ku do flasmi për këtë temë. Mirë po, dhe në pjesën e tretë kemi ende kohë dhe shumë hapsirë, ne pa më bërkohë shkojmë me shtypin ditor me lajmet në deskun informativ. Ata shikues të ndëruar, nga zhvillimet e fundit që kemi nga Kosova, Shqipëria, rajoni dhe bota, ne përfillojmë si zakonisht me lajmet nga Republika e Kosovës. Qeveria Gjermane inicion vazhdimin e misionit ushtarak në Kosovë. Kabineti qeveritar ka iniciuar vazhdimin e angazhimit ushtarak në Republikën e Kosovës. Kabineti Federal ka miratuar vazhdimin e pjesëmarrjes Gjermane në misionin e KFOR-it në Kosovë edhe për një vit tjetër. Parlamenti Federal, Bundestagu, do ta shqyrtojë këtë kërkesë në javët në vijim. Mandati parashikon pa ndryshime që në Kosovë të dërgohen deri në 400 ushtar Gjerman. Aktualisht, si pas informacioneve nga qeveria federale, aty janë të angazhuar rreth 70 antar të forcave të amatosurave Gjermane. Kalojmë tek lajmi tjetër. Paneli i gjykatës së apelit me 20 maj ka hedhur poshtë apelet e parashtruara nga mbrojtja Shimthaqit dhe Kadri Veselit. Vendimit të gjykatës së procedurës paraprake që rrëzoi kundërshtimet e mbrojtjes mbi liçmërinë e dhomave të specializuara të Kosovës dhe zyrës së prokurorit të specializuar. Po ashtu është bërë ditur se janë hudhur poshtë edhe apelet lidhur me pretendimet për shkeljet e disa të drejtave kushtetuese të akuzuarve. Kjo është bërë ditë përmes një njoftimi të publikuar në faqen zyrtare të gjykatës speciale. Ndryshe, me 29 prill, zyra prokurorit të specializuar ka dorëzuar një akt akuz të ndryshuar ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit e Jakup Krasniqit. Lajmi tjetër. Ministri i Financave Hekuran Murati ka njoftuar se kur do të ndahen parët e premtuar nga qeveria Kosovës për punëtorët e sektorit privat për cilë Kosova Post. Murati me anë të një postimi në Facebook ka bërë të ditur se punëtorët e sektorit privat do t'i marrin 100 euro gjatë kësaj jave. Sipas ministrit, tashmë kanë mbetur vetëm disa procedura të nevojshme për ekzekutimin e tyre. Sot në Prishtinë protestohet pro tërheqës së 30% nga trusti. Në orën 12 në Prishtinë do të mbahet protest pro tërheqës së 30% nga trusti. Protesta do të mbahet para qeverisë e Kosovës. Një ditë më parë, Komisioni për Buxhet nuk miratoi projekt ligjin që mundëson tërheqën deri në 30% të mjeteve nga trusti. Ndërkaq ky projekt ligj pritet të shkojë javën e ardhshme në seancë për pamiratimin e Komisionit. Iniciusi i projekt ligjit, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Bekim Haxhiu, në një prononcim për media tha se beson që deputetët do të dëgjojnë zërin e qytetarëve për të votuar tërheqjen e kursimeve nga trusti. Votat janë të deputetëve, besoj se do të dëgjojnë zërin e qytetarëve për të votuar trusin në kuvend, ka thënë Haxhiu.
Haxhiu gjatë prezantimit të propozimit për tërheqjen e mjeteve nga trusti ka thënë se qytetarët janë duke u përballur me krizë ekonomike dhe se është e nevojshme që të kalojnë ky ndryshim. Po ashtu ai ka treguar se sa është përqindja që qytetarët duhet të tërheqin kursimet e tyre. Pjesëmarrësit mund të tërheqin kursimet 90.000 euro, kanë të drejtë të tërheqin pra deri në 30%. Ata që kanë deri në 19.000 euro, kanë të drejtë të tërheqin deri në 25%. Kurse ata që kanë deri në 29.000 euro, kanë të drejtë të tërheqin deri në 20%. Edhe për ata që kanë pra deri në 39.000 euro, kanë të drejtë të tërheqin deri në 15%, ka thënë Haxhiu. Ndryshe, partit opozitare, PDK, LDK e AK, janë shprehur pro tërheqjes një përqindje të mjeteve nga trusti, ndërka që këtë ide nuk po e përkra partia në pështetë Levizja Vetëvendosja. Trupi i gjykues bashkë me të dyshuarin për vrasje dalin në vendin ku u gjet trupi i Donjeta Pajazitaj. Trupi i gjykues ka dalur për jetë të parë në vendin ku rreth 7 vjet më parë ishte gjetur trupi pa jetë i Donjeta Pajazitaj. Bjeshkët e strelcit të dyqanit, si edhe disa rrugë të këtij fshati, kanë qenë vendi ku janë kryer shumë ekzaminime gjatë ditës. I pranishëm ka qenë edhe i dyshuari kryesor Naser Pajazitaj, si dhe familjar të Donjetës. Nga qelia qendrës së paraburgimit në Gjilan, Naser Pajazitaj mëngjesin e së mërkurës është sjellur në fshatin strelc të dyqanit. Ai po përballet me vendin, pra me vendin ku dyshohet se mori me vetur kushërirën e tij, Donjeta Pajazitaj, dhe e vron pas në një bieshkë të sillt të fshatit strelc të dyqanit. Pastaj deklarimet e Naser Pajazitaj i dëgjon me vëmendje edhe nëna e Donjetës, Lumnia, e cila ishte pranishëm në vendin pra në fshatin strelc ku është dërguar edhe i dyshuari. E familjarët e të dyshuarit që ndrojnë rreth 100 metra larg, të cilët nuk u lejuan të afrohen nga policia Kosovës. Pasi përfundon dëshmitë këtu, Pajazita rikthehet në furgonin e shërbimit korrektues të Kosovës. Pa të, kryetari i trupit gjykues Ibrahim Idrizi urdhëron të ecet ka rruga që dyshohet se e përdor nga Pajazitaj për të dërguar Donjetën në bieshkë. Për gjatë kësaj kohë, kryhen edhe matje nga ekspertët. Kjo bën që ata t'i kthehen përsëri ecës së njëjtë, me këto veprime u bën edhe në 5 lokacione të tjera për gjatë fshatit Strelc. Gjyqtari me bashkëpunëtor vizitojnë edhe vendin ku gjet trupi i Donjeta Pajazitaj. Në vendin ku për rreth 6 javë kishte qëndruar trupi i pajet i Donjeta Pajazitaj, trupi gjykuas ka kryer ekzaminimin rreth gjysmore. Pastaj janë larguar media dhe ka vazhduar me tutje hetimi dhe analizat për vrasjen e Donjeta Pajazitaj. Kemi lajmin tjetër, doganier, inspektor dhe polic hetues do të obligohen të deklarojnë pasurin. Doganier, polic hetues, profesor, mjek dhe inspektor nga e gjithë Kosova së shpejti do të kenë punë me agjensin kundur korupcionit. Për pos që këta zyrtar do të ishtohen listës e deklaruazve të pasuris, AKK-ja me ligjin e ri do të ndryshohet edhe emri. Ajo do të shëndrohet në Agjensi për Parandalimin e Korupcionit APK. Në kuadër të pakos së ligjeve antikorrupsion, kryetari i grupit punues thotë se këto nuk janë vetëm risi. Deklarimi më nuk do të jetë fizik, por elektronik. Tash më nuk do të shkojnë më njëherë në gjykatë, mirë po do të ipët edhe një njoftim që ka kaluar afati në mënyrë që me deklaru pasurin, ka thënë
kryetari i grupit punuas. Asambleistat pra janë duke folur për mbi 940 në gjithë Kosovën, më nuk do të detyrohen të deklarojnë pasurinë, ishte shprehur deputeti AK-s Besnik Tahiri. Mirëpo, ky projekt ligj, sipas shefit të grupit parlamentar të AK-s, pritet të i përcillet komisionit për legjislacion e më pas të procedohet në kuvend për miratim. Nga shoqëria civile deklarojnë se ndryshimi tjetër me ligjin e ri do të kenë edhe në rolin e agjencisë kundër korrupsionit. Tashmë, mandati i agjencisë kundër korrupsionit është ekskluzivisht në parandalim, për çka AKK do të quhet edhe Agjencia për Parandalimin e Korrupsionit. Në këtë drejtim, mandati i saj do të jetë kryesisht të rastet e sinjalizimit, rastet e konfliktit të interesit, deklarimi pasurisë si diçka kryesore. E po ashtu është edhe plani integritetit të institucioneve, kishte thënë Labinot Leposhtica, pjesë e mediumit. Po ashtu, si pas hulumtuesit, futja disa kategorive të reja të në ligjin e ri për deklarimin e pasurive ka qenë shumë i nevojshëm, si pas eksperteve të kësaj fushë. Vazhdojmë tutje shikosë të ndëruar, jeni duke shoqëruar me emisionin Paradite në RTI. Jemi çdo ditë nga ora 10 deri në orën 12 me transmitim të drejtë për drejtë në studion tonë këtu në Prishtinë. RTI-n mund ta shikoni në të gjitha platformat kabllore në Kosovë, po ashtu edhe në rajon dhe në Kanada e deri në Amerikën e Largët. Pra jemi në të gjitha platformat kabllore dhe mund ta shikoni po ashtu këtë emision edhe përmes rrjetit social Facebook në RTI. Andaj, na bëni like faqën to në Facebook RTI, pashtu na ndiqni edhe programet tona edhe në YouTube në kanalin RTI Shqip. Andaj, mos harroni t'ja bëni subscribe kanalin në YouTube edhe like faqës to në Facebook. Vazhdojmë me tutje, me shtypin ditor, me zhvillimet tjera, tani kalojmë nga Kosova në Shqipëri, ku Shqipëria është duke u përballur me krizën energjetike. Kriza energjetike në Shqipëri, ekspertët nxisin diversifikimin e burimeve. Shqipëria që prej vjeshtë së vitit të shkuar po përballet me krizë energjetike, edhe pse gjatë vitit 2021 u prodhua rreth 47% më shumë energji se mesatarja dekadës së fundit. Rezervat energjetike rranë nga muaj maj në tetor me 70% dhe çmimi mesatar i importit të energjisë për vitin që shkoi u rrit me 132%. Ekspertët thonë se situata u keq menaxhua nga autoritetet. Energjia elektrike në vend prodhohet nga burime hidrike me varësi nga rreshjet që kanë në themel mungesën e vazhdimësisë së prodhimit. Ata nënvizojnë se në drejtim të diversifikimit të burimeve janë bërë hapa pas. Shqipëria po përballet prej 9 muajsh me një krizë energjetike që u shfaq si pasojë e rritjes së çmimit të saj në tregje ndërkombëtare. Ajo thellua edhe më tej nga agresioni rus në Ukrainë në shkurt të këtij viti, në kushtet kur Evropa 40% të nevojave për gaz i plotëson nga Rusia. Në Shqipëri energjia prodhohet nga burime hidrike të cilat plotësojnë rreth 70% të nevojave të saj. Në këto kushte importi është domosdoshmëri në një masë prej 30%. Shqipëria ka gjithsej 3 hidrocentrale publike dhe 236 private, dhe me koncesion të cilët prodhuan për vitin që shkoi respektivisht në masën 60-40%. Vazhdojmë me tutje, ora 10:16 minuta në studion e RTI-s, po shënon në këto momente. Ne kalojmë tek lajmi tjetër në Shqipëri që ka të bëjë me
ballistin Ismail Murina, i cili është arrestuar përsëri nga policia shqiptare. Ballisti Ismail Murina është arrestuar në Kukës nga autoritetet e Rilindjes. Këtë kanë bërë të ditur nga vetfaqja zyrtare e Ismail Murinës në Facebook. Përsekutimi vazhdon në simbiozën e etërve të tyre komunist me urdhër, pra me urdhër nga Beogradi i Milidanëve ndaj shpirtit të lirë. Është thënë në njoftimin e faqës së tij të ballistit Murina. Për arrestimin e tij ka reaguar edhe kryetari i PD-s Sali Berisha, i cili akuzoi kryeministin shqiptar Edi Rama. Rama me urdhër të Beogradit arreston superfancin e kombëtarës shqiptare Ismail Murina, kërkoi lirimin e tij urgjent, ka thënë Sali Berisha. Me urdhër të Edi Ramas arrestohet sapo vuri këmbën në dhëun e tij Ismail Murina si hakmarrje për dronin që lëshoi në stadiumin e Beogradit me figurat e Ismail Qemalit dhe Isa Buletinit dhe që harboi fare pra ultranacionalistët serb me në krye serbëmadhin Vučić, ka shkruar Sali Berisha në faqen e tij zyrtare në Facebook. Vazhdojmë me tutje shikues të nderuar me shtypin ditor, edhe me tutje jemi në Shqipëri, kemi një lajm që një 37 vjeçare, pra shqiptare, vritet me thikë në Itali. Një 37 vjeçare shqiptare ka humbur jetën pasi ishte therrur me thikë. Ngjaja ka ndodhur në Itali derisa ajo priste djalin e saj para shkollës. Siç raportojnë mediat italiane, viktima është Bruna Hella. Ajo është e goditur disa herë me thik nga një burr i cili dyshohet se mund të jetë ish bashkëshorti. 37 vjeçarja shqiptare banonte pranë shkollës së djalit të saj 10 vjeçar. Ajo ka shkuar në shtëpinë e saj përpara se të lajmëronte ambulancën. Pavarësisht nxitimit për ta transportuar për në spital, Bruna ka mbërritur e pajetë në duart e mjekëve italian. Tashmë mjekësia ligjore po punon në zbardhjen e ngjarjes së rënë, por që dyshimet e para janë që mund të jetë ish bashkëshorti i saj. Vazhdona me lajmet e radhës, pra jemi me shtypin ditor. Me zhvillimin nga vendi, rajoni dhe bota, Kosova dhe Shqipëria përfunduan, ka radhën Maqedonia e Veriut. Në Maqedoni, ndër të tjera, mund të veçojmë disa prej informacioneve që Beslimovski thot se shteti nuk do të lejojë rritje të madhe të çmimit të energjisë elektrike. Kryetari i Komisionit Rregullativ për Energjinë, Marko Beslimovski, informoi se shteti i Maqedonisë së Veriut nuk do të lejojë rritje të madhe të çmimit të energjisë elektrike. A i tha se ka mekanizma që do të pengojnë rritjen e energjisë elektrike, ekzistojnë vetëm 30% e më shumë. Në televizionin Alsat, kreu i komisionit regulator tha se për momentin është herë të thuhet se sa do të jetë rritja çmimit, por pretendon se shpërthimi social nuk do të ndodhë. Megjithatë, sipas tij, realiteti është se rritja çmimeve është e pashmangshme. Do të kemi një sezon të vështirë ngrohje, shumë më të vështirë se vitin e kaluar. Vitin e kaluar ka pasur gaz natyror, ka pasur energji elektrike, e kanë fjalën për tregun evropian, por çmimet kanë qenë shumë të larta. Tani çmimet janë edhe më të larta se vitin e kaluar, dhe është e mundur që të ketë probleme me furnizimin me gaz natyror, tha Beslimovski. Thank you.
Kemi edhe një lajm tjetër nga Maqedonia e Veriut, apo s'kemi? Kalojmë tek një lajm tjetër që ka të bëjë me Suedin dhe problemet e saj me shtetin e Turqisë. Suedia nuk financon organizata terroriste, thot kryeministra Anderson, kundërshton pretendimet e shtetit turk. Kryeministra suedeze Magdalena Anderson tha të mërkurën se Suedia nuk financon apo armatos organizata terroriste, duke hedhur poshtë pretendimet nga Turqia, cila tha se vendi po mbështet grupet kurde, madje Turqia ka kundërshtuar angazhimin e saj në NATO. Ne nuk po u dërgojmë para organizatave terroriste naturisht dhe asë ndonjë armë, tha Anderson në një konferencë shtypje në Stockholm. Vërejtjet e saj erdhen derisa delegacioni finlandez dhe suedez filluan diskutimet me Ankaran të mërkurën, për të cilat Anderson tha se do të ofronte një mundësi për të sharuar atë që ajo tha se ishte konfuzion që qarkullonte në lidhje me mbështetjen suedeze për grupe të ndryshme terroriste që Turqia i ka në pikë të dobët. Turqia ka kundërshtuar aplikimet e Suedis dhe Finlandës fqinje në NATO. Në veçanti Suedis, për atë që vendi e konsideron butësin dhe grupeve militante kurde në vendet nordike. Stockholmi dhe Helsinki paraqiten kërkesat e tyre për të bashkuar me NATO-n javën që lan pas, duke përmbysur dekada të mos angazhimit ushtarak, pasi mbështetja politike dhe publike për antarësim u rrit pas pushtimit rus në Ukrainë tash e sa muaj. Besme dhe me tutje me debatin mes Turqisë dhe Suedisë, apo paknasit e presidentit Erdogan. Televizioni shtetëror suedez SVT ka zhvilluar intervist me Salim Muslim, një nga liderët e organizatës terroriste IPG dhe PKK në bazën ushtarake Amerikanë në veri të Sirisë, ku fshihet, transmiton Kosova Post. Në intervistën e televizionit, pra me Muslim, në një kohë kur po diskutohen rezervat e Turqisë për antarësimin e Suedisë në NATO, kreu organizatës terroriste shprehet se ata i besojnë Suedisë. Në raportimin e televizionit shtetëror suedez, Muslim pohon se Suedia nuk do të pranonte kurrë IPG-n si organizatë terroriste për antarësimin e NATO-s dhe nuk do t'i përgjigjej pozitivisht kërkesave të Turqisë për antarësimin e saj në NATO. Salim Muslimi nuk ka dashur të i përgjigjet pyetjeve të gazetarit nëse IPG është e lidhur me PKK-n. Në pamjet e realizuara nga televizioni shtetëror suedez në rajon, tërheqin vëmendjen edhe fotot e liderit të organizatës terroriste PKK Abdullah Öcalan të vara në shumë vende gjatë intervistës së këtij televizioni. Besim edhe me tutje me zhvillimet në arenën ndërkombëtare, shefi Bankës Botërore paralajmëron për recesion global. Udhëheqësi i Bankës Botërore, David Malpass, ka paralajmëruar se lufta e Rusisë në Ukrainë mund të shkaktojë recesion global pas rritjes së çmimeve të ushqimit dhe energjisë. Ai ka thënë në një takim me bizneset në Shtetet e Bashkuara se është e vështirë të gjenden rrugë për ta shmangur recesionin. Si pas tia dhe disa seri të masave izoluese në Kinë janë duke shtruar rrugën drejtë shqetësimeve për situatën ekonomike në gjithë botën. Komentet e ti e përbëjnë për lajmërimin e fundit se ekonomia botërore mund të tkurët. Teksa shikojmë bruto prodhimin e branshëm, është vështirë të shohim shmangjet e recesionit, ka thënë, pa dhënë detaje të tjera. Vetëm ideja dyfishimit të çmimeve të energjisë mjafton për të nxitur recesion, ka shtuar ai. Muajin e kaluar, Banka Botërore ka zvogëluar parashikimet për rritje ekonomike këtë vit në 3.2%.
Brutoprodhimi i brendshëm është masë për të matur rritjen ekonomike dhe ndër mënyrat më të rëndësishme për të matur sa mirë apo keq është duke performuar një ekonomi dhe vëzhgohet nga afër prej ekonomisteve dhe bankave. GDP pashtu undihmon bizneseve të vlerësojnë se kur duhet të zgjerohen, të rekrutojnë më shumë punëtor apo të investojnë më pak dhe të zvoglojnë fuqinë punëtore. Qeverit pashtu e përdojnë GDP-n për të marrë vendime për gjithçka duke nisur nga taksat e drejtë të shpenzimet, derisa bankave undihmon të marrin vendime se ku rritin apo ku të ulin normat e interesit të tyre. Jemi në pjesën e fundit të pjesës së parë, pra me shtypin ditor përfunduam dhe tashmë po vazhdojmë me të dhënat e Institutit Meteorologjik të Kosovës për temperaturat që kemi në disa prej qyteteve të Kosovës, pastaj për të kaluar edhe në rajon dhe botë. Në Prishtinë, kryeqytetin e Kosovës, për momentin kemi 29 gradë apo kemi shpicën. Atëherë të ndëruar shikues, në Prishtinë për momentin kemi 29 gradë Celsius me diell, pra këto ditë Prishtina dhe Kosova në përgjithësi ka pasur temperatura të larta, ndërka që nga Prishtina shkojmë në Prizren ku kemi 28 gradë Celsius për momentin dhe kemi diell, po ashtu të shoqëruar pjesërisht edhe me hevrancira. Gjilani ka 29 gradë Celsius, është pra më nxehtë sa Prizreni me 1 gradë, por në Gjilan kemi diell, por edhe rreshtje të pakta shiu. E Gjakova, për ndallim nga tri qytetet Çejtse, ku është vetëm i diell dhe ka 29 gradë Celsius. Pra Gjakova është më nxehtë se sa qytetet tjera në Kosovë. Në Pej kemi 21 gradë Celsius, pashtu diell dhe shoqëruar pjesërisht me vrancira, ndërka që Mitrovica ka 26 gradë Celsius, edhe Mitrovica si shumica e qyteteve diell, por nuk i mungojnë edhe shoqërimi i vrancirave. Ndërka që në Ferizaj kemi 27 gradë Celsius, diell dhe pashtu shoqëruar me vrancira. Nga këto qytete të bukura të Kosovës, kalojmë në rajon dhe botë dhe shoqëroheni për pak çaste me grafikën. Tani është momenti apo koha të bëjmë një pauzë të shkurtër dhe pastaj për të vazhduar me tutje me emisionin Paradite në RTI me pjesën e dytë dhe rubrikat e materialet që janë të rezervuara për pjesën e dytë. Qëndroni me ne. Vazhdojmë me tutje shikues të nderuar me pjesën e dytë të emisionit Paradite në RTI dhe ora në studion tonë bashkënon 10:34 minuta, pra jemi futur në pjesën e dytë të këtij emisioni me rubrika tjera, siç është këmbimi valutor, kalendari historik, shëndetësia, familja e kështu me radhë. Mirë po, në radhë para se të vazhdojmë me këmbimin valutor, e ndjekmi shpicën dhe pastaj një falënderim për sponsorët tanë. Mishtë RTI-së, një falenderim për sponsorët tanë të cilët janë vazhdimisht duke në shëshuruar dhe kemi sponsorët që përishomi një pjesë të tyre dhe pranë meje këtu. Kemi qajin e Jona të cilin mund të konsumoni dhe mund të bleni në gjdo market, në gjdo pik të marketeve të ndryshme në Kosovë. Qaj e Jona, qmimi arsyshëm dhe sigurisht edhe qaj i mirë. Pas çajit e Jona kemi edhe ujin e Alpeve, uj natural i Alpeve,
buron nga thellësia e Alpeve në malet e Gollakut në fshatin Koleç në një lartësi mbitetare mbi 1200 metra. Buron nga një burim i lashtë me ujë natural mineral i njohur nga të gjitha trevat si ujë me cilësi të lartë, kështu që mos e neglizhoni ujin e Alpeve. Pastaj kemi edhe Mekë Halal Food me të gjitha prodhimet e saj, pra nga prodhimet e mishit, duke përfshirë pashtetën, pastaj kemi edhe sugjukun, kemi vishlet dhe shumë çka nga Mekë Halal Food. Edhe njëherë, pra faleminderit çaje jona, uji i Alpeve dhe Mekë Halal Food, po ashtu edhe Emona Center. Emona Center gjendet apo ka në fakt për gjitha ato që faju i kërkoni me çmimet e arsyeshme në tregun kosovar. Faleminderit sponsorëve, ne vazhdojmë me tutje me këmbimin valutor, ja po ndjekme edhe banerin e Emona Center. Ndërka që ne vazhdem, kemi këmbimoren Cufa, cila është e mbështet këtë rubrik se përket këmbimit valutor. Regjia intron. 1 euro është për momentin kër ne po flasmi e barabart me 1.06 dolar, pastaj 1 euro është nëse konvertojmë në funta është me 0.84, 1 euro me 1.02 franga, 1 euro me 17.50 lira turke, 1 euro nëse konvertojmë me lek të Shqipëris është e barabart me 119.88, dhe nëse 1 euro e konvertojmë në denar të Maqedonisë së Veriut është me 61.21. E kemi dhe grafikën, kurse e kundërta saj, nëse 1 dollar e konvertojmë në euro është 0.93, 1 frank nëse konvertojmë në euro është 0.97 dhe 1 funt angleze nëse e konvertojmë në euro është me 1.17. Se përket monedave në Europë dhe botë, si që shifët dhe në më tani, pra për momentin për flas, është funta angleze më e larta ose më e forta, si që një fëndë popull, e cila pra njëra nëse konvertohet në funta angleze është 0.84 dhe një funta angleze nëse konvertohet në euro është me 1.17. Nga këmbimi valutor e cimetutje me rubrikën e radhës kalendar historik, shofim se çfarë kemi për datën 26 maj. Në rubrikën e radhës kalendar historik kemi dy materiale. Me 26 maj të vitit 1908, greva par e madhe tregtare naftës në lindjen e mesme u bën në Mesxhet Sulejman në jug perëndim të Persisë. Të drejtat për burimin u fituan shpejt nga kompania naftës anglo-persiane. Kjo ishte hera parë që nafta u zbulua në lindjen e mesme, duke ndryshuar historinë e rajonit. Zbulimi naftës çoi në zhvillimin e industrisë petrokimike dhe gjithashtu krijimin e industrive që varëshin fuqimisht nga nafta. Materiali dytë, me 26 maj, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Sovjetik, pra në vitin 1972, nënshkruajnë traktatin antibalistik të raketave, traktati antibalistik i raketave 1972-2002, ishte një traktat për kontrolin e armeve midis Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimi Sovjetik për kufizimin e sistemeve të raketave antibalistike e njohura si ABM. Të përdora në mbrojtjen e zonave kundër raketave balistike, krijuar armë bërthamore. Nga rubrika kalendari historik, pra që i patëm dy materiale se përket datës së sotshme, ne vazhdojmë tutje me rubrikën shëndetësia. Me shtë ndëruar e shikuas të RTI-së dhe më tutje, po e ndjekni emisionin Paradite në RTI,
që kemi startuar nga ora 10 dhe do jemi deri në orën 12. Tashmë jemi në pjesën e dytë të këtij emisioni, i cili ka disa rubrika, e tashmë jemi në rubrikën e radhës Shëndetësia, që si zakonisht i përzgjedhemi nga dy materiale, të cilat mundohemi të përzgjedhemi më të dobishme dhe më të arsyeshme për shikuesit dhe dëgjuesit tanë që të kuptojnë njëkohësisht edhe më lehtë. Cilat janë pasojat negative në shëndet nëse e anashkalojmë darkën? Një studim i fundit sugjeron se nëse doni të parandaloni shtimin në peshë, mund t'ju duhet të mendoni se sa e zhuar është edhe të anashkaloni darkën. Studiosit në Japoni shikuan të dhënat e kohës së ngrënjes për mbi 25,000 student duke vlerësuar efektet e anashkalimit të vakteve. Shregullimi i personalitetit histronik, simptomat, shkaqe dhe trajtimi pastaj. Në një harë kohor prej 3 vitesh, ata zbuluan se anashkalimi i darkës ishte parashikuesi më i madh i shtimit të peshës dhe zhvillimit të mëvonshëm të obezitetit, por anashkalimi i mëngjesit ose i drekës nuk tregonte këto lidhje siç i ka treguar darka. Si për burrat ashtu edhe për gratë, anashkalimi i darkës rezultoi në një shtim në peshë për të paktën 10%. Shumë studime kanë treguar se në lidhje midis frekuencës së ulët të ngrënit që nënkupton anashkalimin e vakteve dhe mbi peshës. Një profesor i Universitetit të Osakës, doktor Toshiki, ka thënë se ai shton se kjo shoqat është studiuar, ka studiuar gjërësisht për mëngjes, por jo shpesh për drekë dhe për darkë. Ajo që është rëndësishme këtu është se shmangja vaktit të fundit të ditës ka vërtet një efekt në peshën trupore. E që një pjesë e madhe njerëzve nuk konsumojnë darkën duke menduar se do të mbajnë dietë, por është e kundërta e saj. Një arsye mundshme, thot ai, mund të jetë se nëse nuk hani darkë, ka më shumë gjasa të rrisni kalori ditën tjetër. Gjithashtu, mund të ketë një lidhje të fortë midis cilësisë të ngrënit dhe anashkalimit të darkës. Një lidhje që studimet e mëparshme kanë theksuar gjithashtu. Për shembull, një studim i botuar në një revistë të njohur angleze vlerëson cilësinë e dietës ndikon në sëmundjet kardiovaskulare, pastaj kancerin dhe jetëgjatësinë. Zbuloi se njerëzit që praktikojnë darkën prirën të hanë më pak vakte të shëndetshme me kalimin e kohës dhe kanë veçanërisht konsum të ulët të proteinave bimore. Megjithatë, kjo nuk do të thotë se vaktet tjera nuk janë të rëndësishme. Studimi i tyre mund të mos ketë treguar se anashkalimi i mëngjesit shon në shtim të peshës, por ai thotë se studimet e mëparshme kanë gjetur këto përfundime. Ai thekson se meqense një studim i kohëve të fundit është kryer mbi studentët që priren të flenë më pak se të moshuarit, kjo mund të ndikojë në efektet e mëngjesit. Në përgjithësi, duket se çasja më e mirë për të parandaluar shtimin në peshë është shpërndarja kalorive tuaja gjatë gjithë ditës. Thënë thjesht, shpeshtësia darkës mund të jetë një faktor kritik i stilit të jetesës në parandalimin e obezitetit, ashtu siç është edhe mëngjesi. Kemi materialin e dytë. Vazhdojmë me tutje me materialin e dytë në rubrikën Shëndetësia, e ekziston vaksina kundër lisë së majmunëve? Tashmë një temë përhapur pothuajse në gjithë globin. Tash e disa ditë bota po jeton nën frikën e lisë së majmunit, e cila veç se ka regjistruar rastet e para në për shumë vende të botës. Frika nga një pandemi tjetër, ende pa ushuar mirë pandemia shkaktuar COVID-19, po e shoqëron njerëzimin këto ditë. Njën nga pyetjet më të shpeshta të njerëzve është nëse ekziston vaksina anti-lisë së majmunëve. Vaksina cila përdoret kundër lisë normale është licencuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për parandalimin e lisë dhe lisë së majmunëve. Për shkak se virusi i lisë së majmunëve është i lidhur ngushtë me virusin që shkakton linë, vaksina lisë mund t'i mbrojë njerëzit nga lija e majmunëve.
Të dhënat nga Afrika sugjerojnë se vaksina kundërlis është të paktën 85% efektive në parandalimin e lisëm e imunëve të përhapur në disa vende të botës. Ekspertët besojnë se gjithashtu vaksinimi pas ekspozimin ndaj lisëm e imunëve mund të ndihmoj në parandalimin e sëmundjeve ose të bëj atë më pak të lehtë. Por pas përhapjes së lisëm e imunëve, ka vazhduar edhe debati brenda dhe jashtë medjave të ndryshme se a është i nevojshëm vaksinimi i njerëzimit siç ishte i nevojshëm dhe kusht pastaj për COVID-19. Patjetër që ka edhe kundërshtime pastaj dhe dyshime në këtë çështje. Mbetet të shifat në ditën e vazhdim. Nga shëndetësia kalojmë tek familja, pra rubrika radhës është familja. Vazhdojmë me tutje shikues të nderuar me emisionin Paradite në RTI, ora 10:46 minuta. Pothuajse edhe pak u plotësua një orë plot që jemi drejt për së drejti në RTI në këtë emision dhe me rubrikat e materialet të cilat i kemi të rregullta çdo ditë. Rubrika radhës është familja e në rubrikën familja kemi dy materiale. Materiali i parë është gratë apo burrat përjetojnë më së shumti trauma. Apo regjia. Atëherë, gratë apo burrat përjetojnë më shumë trauma. Trauma është një reagim emocional përballë një gjendje tmerruese apo shokuese që ndodh në rastet kur përjetohet ndonjë abuzim, luftë, aksident, ushtrim i dhunës apo edhe ndonjë fatkeqësi natyrore. Pas ngjarjes së përjetuar më njëherë, paraqiten në reagime si tronditja dhe mohimi, pra traumë quhet përjetim i ngjarjes, ndërsa vetë ngjarja quhet ngjarje traumatike. Psikoterapeuti i njohur Yl Avdiyaj, i cili tha: "Përjetimi i traumës zakonisht shoqërohet në reagime afatgjate ku përfshihen emocionet të paparashikueshme, rikthim mbrapa, raportet e tensionuara të shoqëruara edhe me simptoma fizike si kokdhimbje, probleme me aparatin tretës, pastaj pjeje të gjymtyrëve të trupit, rrahje të shpeshtuara të zemrës, shkëputje e të tjera. Trauma nuk përzgjedh gjini, mosh apo diçka tjetër. Ngjarja traumatike mund të afektojë secilin individ që ka përjetuar atë. Vetëm mënyra e të përjetuarit të traumës mund të jetë e dallueshme nga individi në individ, e kjo varësisht strukturës së personalitetit të atij individi", shtoi Avdiyaj. Në momentet kur përjetohet ngjarja traumatike, te personi aktivizohet reagimi lufto ose ek. Pra lufto ose ek, kur më pas mund të shoqërohet edhe me reagimet ngriju ose nënshtruhu. Sipas Avdiyajt, pas përjetimit të ngjarjes traumatike, personi konsiderohet i traumatizuar dhe zakonisht shoqërohet me çrregullim të stresit post-traumatik. Te personat e traumatizuar zakonisht dominon frika apo ankthi i vazhdueshëm që zakonisht bëhet pengesë në zhvillim, duke afektuar disa dimensione të rëndësishme dhe jetike që lidhen ngushtë me ekuilibrin dhe cualitetin e jetës së tij personi. Trauma po ashtu mund të afektojë edhe në probleme me gjumin, duke shkaktuar bagjumësi apo gjum në ëndra të këqija dhe të frikshme pra makthe. Dhe ai këthandër të tjera se varësisht gjendjes së afektuar nga trauma, po ashtu bëhet edhe trajtimi pastaj nga psikoterapeutët. Nëse flasmi për rastet të cilat diagnostifikohen me psikoza, e që pas tyre zakonisht fshihen trauma shumë më të rënda, normalisht se edhe trajtimi tyre duhet të jetë me terapi medikamentësh, pra duhet të marrin trajtim psikiatrik dhe në faza remisioni mund të marrin edhe trajtim psikoterapeutik nëse është nevoja. Ndërsa në rastet kur trauma është prezente, por që nuk ka ndonjë dëm të madh në aspekte mendor, ku vetëdija është ruajtur, në këta persona zakonisht mund të punohet në një proces psikoterapeutik në mënyrë që trajtohen trauma dhe të arrijet që sot do pak të lehtësohet gjendja dhe përballimi tyre, theksoi psikoterapeuti.
i pyete se a ka shumë raste të traumës në Kosovë. Ai tha se sa i përket gjendjes së përgjithshme në Kosovë, për ta ditur një gjë të tillë, nevojitet që të zhvillohen hulumtime të mirëfillta në këtë aspekt. Ne jemi të njoftuar vetëm në raste të cilat kërkojnë ndihmën nga profesionistët e shëndetit mendor, si psikiatri, psikologët dhe psikoterapeutët. Ky është materiali i parë, ne vazhdojmë me materialin e dytë në rubrikën Familja. Divorci i prindërve, bullizmi e dhuna shkaktarët kryesor të traumave të fëmijët, është materiali i dytë. Përsëri kemi një shkrim të psikoterapeutit Ylla Vdiaj që flet për divorcin e prindërve, bullizmin dhe dhuna që janë shkaktarë kryesor të traumave tek fëmijët. Përjetimi i traumës zakonisht shoqërohet me reagime afatgjate ku përfshihen emocionet të paparashikueshme, rikthimi mbrapa, raportet e tensionuara të shoqëruara edhe me simptoma fizike, si kokdhimbja, probleme me aparatin tretës. Avdija i tha se gjatë punës profesionale vërejnë shumë raste ku viktima të traumave janë fëmijët. Kjo si pasti mund të ndodhë për disa arsye, kur fëmijët janë të ekspozuar ndaj mjediseve familjare ku mbizotrojnë marrëdhënie toksike, ku dhuna është prezente, prindërimi i rrept dhe i pakujdesshëm, dukuri si bullizmi i qof brenda familjes, mjedisit ku jeton apo edhe në shkolla, pastaj divorci i prindërve, humbja e njërit apo të dy prindërve, ndryshimi i vendbanimit dhe shkollës, abuzimi seksual e tjera, janë disa prej shkaqeve kryesore ku viktimat e traumave zakonisht bëhen fëmijët. Çdo përvojë traumatike shoqërohet me manifestim të stresit, ankthit, problemeve me koncentrimin, fokusin dhe mbamendjen, izolim, belbëzim i shkaktuar nga trauma, çrregullim i oreksit dhe gjumit, urinim në shtrat gjatë gjumit natën, mos dëshirë për të shkuar në shkollë, depresion dhe humbje vullnetit dhe dëshirës për të jetuar. Sa më herë që të vërehen këto simptoma tek fëmijët tuaj, është më mirë. Ai tha se e këshillon kujdestarë dhe mësimdhënësit që të intervenojnë duke kërkuar trajtim psikologjik për këta fëmijë nëse ata e vërejnë një gjë të tillë në shkollë apo në mësim. Sa më herët që të merren masat e duara, aq më të mëdha janë edhe shpresat për të ikuruar dhe për të parandaluar që kjo dukuri të mos shkaktojë pastaj problematika më të mëdha, të cilat mund të sjellin probleme dhe çrregullime psikoemocionale. Përfundoi së shkruari në këtë shkrim Ylli Avdiaj. Është koha për një pauzë të shkurt dhe pastaj për të vazhduar me rubrikën tjetër këndi poetik. Regjia nëse keni gati ndonjë ilahi po dëgjojmë së bashku dhe pastaj po rikthehemi në studio për të vazhduar me këndin poetik e pastaj edhe me musafirin në studio ku kemi të ftuar sot Labinot Bajramin, njohës i kriptovalutave që tashmë pothuajse kriptovalutat janë të njohura për të gjithë dhe një pjesë e madhe e shoqërisë sonë ka investuar në kripto. Pas kësaj pauze, u rikthyem në studio për të vazhduar me rubrikën e radhës Këndi Poetik. Në Këndin Poetik kemi një poezi të përzgjedhur e cila titullohet Eja. Pastaj do të kemi edhe musafirin në studio. Eja. Eja në mëngjeset e hershme, ku fllat i hap krahat dhe zbudh dhimbjet e duarve të cilat u shkaktuan nga moskujdesi jot. Dhimbjet të cilat duken të pafundme në një botë të përqundur e cila është e pikturuar në një pelerin vere. Botë me shumë fije nervore. Të holla dhe të gatshme për të këputur.
por ti nuk e guxim t'i afrohesh. Madje, po flet me veten për t'angazhuar gësherperës në proces të pafundëm shoqëror. Eja, dhe me përqafo fort, kam nevojë të ndjej ngrohtësinë e zemrës, trupit dhe shpirtit tënd. Jam i vetmuar në këtë oqean mendimesh. Kam ftoft edhe pse djeset po më rrjedhin çollë. Aroma jote po më kthen ekuilibrin e vetdijes në grimcat e fillimit. Aty, ku ne të dy u nisëm rrugëtimin tonë, jetën, e cila duket e lehtë dhe pa zigzage, ku në brendinë e saj fshihen pengesat e botës. Përpjekjet nuk po ndalen dhe në momentin kur duket sikur arritëm në fundin e destinacionit, vazhdojnë përpjekjet tjera qark deri në bregun e lumit të vdekur. Lumi i vdekur ishte vend takimi ynë. Njeriu që do vdekjen nuk ka frikë nga askush, as nga vetja. Ankthet, stresi, të dridhrat janë maja e icebergut. Shfaqen vetëm kur t'i alarmon dëshirën për vdekjen. Sa më shumë që do vdekjen, të shijon jetën, dashurin të bukrën. E di, se ma ton vdekjes gjendën një oqeanin gjashëm si lumi vdekur që na tërhiq të zvarë verës dhe dimrit. Eja dhe mos u frikëso nga kafshimet. Ata janë afsh i pangopur që u shqehen në çdo mosh. Kafshime fëmijësh, të rinjësh, të rriturish, pleqsh, dallojnë vetëm në sistemin e vlerave. Shija është e njëjtë, gjurmët ngelin, ata flasin për afshin që kishim dikur në shtratin e jetës dhe vdekjes. Nga këndi poetik, kalojmë tek rubrika radhës, mysafirin në studio dhe Labinoti Mesa Edi ka arritur në studion ton, pas një pauze shumë të shkurtër rikthehemi në studio dhe do të diskutojmë për kriptovalutat me Labinot Bajramin, njohës i kriptos. Qëndroni me ne. Atëherë shikues të nderuar, rikthehemi në studio për të vazhduar me pjesën e fundit të emisionit Paradite në RTI dhe me pjesën e fundit, pra si zakonisht me mysafirin në studio, e për sot e kemi Labinot Bajramin, njohës i kriptovalutave. Labinot, selamu alaikum, mirë se erdhe. Aleikum selam warahmatullah. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Labinot, unë personalisht nuk jam njohës shumë i kësaj lëmie, megjithatë kemi shumë prej shoqërisë sonë edhe në Kosovë, për në përgjithësi në botë, që po investojnë vazhdimisht në kriptovaluta. A do të thonë kjo që unë jam gabim? Po. Jo gjithë shumica ka drejt, po në këtë rast dëshme pasu shumica, kështë që je gabim. Këtë rast gabim. Qka janë kriptovalutat në pikat shkurta? Në pikat shkurta, me spjegu për mosën, kriptovalutat janë pare digitale, cilat shërben për kryimin e një qëllimi, ose për kryimin e transakcioneve. Është e njëjta, shumica e kriptove ka një funksion të përbashkët që janë transakcionet. Dhe me thonë, nëse unë në ty du me të dërguni shumë të pareve, atëre përdori njënën prej ekosistemet kriptovalutave për me të dërgu qatë shumë të pareve, edhe nuk e përdori një institucion financiar klasik që shenë amësu, për arsye se në kriptovaluta pretendohet ose thuhet që ka decentralizim, e kur ka decentralizim, atëre dërgesa e parëve që në të kom që ty nuk hasë në ndërmjecim të institucioneve financiare, po të vjen drejt për drejt ty, edhe kjo e bën ma të lirë edhe ma të shpej. Tek ne do thotë këto dy apo tre vitet e fundit është bëhë njohër, mirë, por kur është historiku i kriptovalutave, kur ka fillu? Po, realisht kriptovalutat, fillimisht Bitcoini, është dalë me njëherë mas krizës ekonomike në vitin 2008, për arsye që njerëzit edhe ekspertat kanë thonë që dohet me kriju një sistem financiar që nuk është i varën prej bankave. Se na e dina që në vitin 2008, shkaktari kryesor i krizës ekonomike, jonë kanë bankat, edhe qëllimi jonë kanë me kriju një sistem të decentralizum, do me thonë që nuk varët prej institucione financiare në këtë rast bankave, për arsye që me ju rujt krizave ekonomike në të ardhmen. Që kështë qëllimi, pse ju njës kriptovalutat. Pastaj, qëllimi ty në ka evolu, prej Bitcoinit ta shkena edhe ma shumë se nimi kriptovaluta në treg, që se cila e ka qëllimin e vetë. Diku që ka një qëllimin me kry transakcione që përmena më herët, ka kriptovaluta që kam për qëllim
lujtjen e lojve, ka kriptovaluta që mirën me, që ti mundesh me përdor ekosistemin e tyne për me kriju aplikacione DeFi thirën financat decentralizume. Do me thonë, qëllimi kriptove është ndryshëm, po krejt baza pse u kriju, është veç për me kriju një sistem financiar që nuk është më i bazuar në banka dhe në institucione financiare tjera, prej cila varet komplet ekonomia botërore. Ju personalisht kur keni filluar të mirën e kripto? Me lexu edhe me studiu për kripto, ja kam filluar në vitin 2015 kur ja ka nisur në Kosovë me u majnu Ethereum më të madhe. Atëherë vetë kam konfiguruar pajisje për majnim. E investimin e parë vetë kam bën vitin 2016, po u ka një investim i mjaftueshëm për atë kohë. Mirë po tani u ka në ramja e madhe që një pjesë tregut, do më thonë, një pjesë njerëzve ka qëtësu për arsye se ju ka hu besimin në kriptovaluta, e njëni prej tyni që ka qëndru ato, për arsye se nashtë nga bjena dhe me full, unë kom investu pare që nuk më kanë dasht, edhe nuk më kanë kriju presion që më botë erheke, realisht prej që qiti koncepti, unë tani në tarë në një kom po hojri në kriptove, ma shumë, se nuk më pas presion për tërhiq. Për kundër kohës që ka pas ngritje e ramje, nuk e dërzu? Në vitin 2016 edhe 2017 u kanë shtirë për neve si shqiptarë me i kuptu tregjet financiare, për arsye se na nuk kena mentalitet të investimit në tregje financiare. Për shembull në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çdo njeri që dën me i hi biznisit, ose dën me u bën ndërmarrës, e din që njëna prej mundësive më të mira është investimin në tregjet financiare. Edhe është kulturë dhe mentalitet të Shtetet e Bashkuara që gjithë me investu në tregjet financiare. Për njerëz atje, kjo kriptot nuk u kanë diçka e re në koncept, për arsye se edhe kriptot janë treg financiar, edhe ata kanë fillu me investu kur kanë ndodhë ramja u kanë nërmolje për ata, se e nëmsu, e për neve nuk u kanë nërmolje, se nësë kena mentalitet të investimin të rejgjë financiare edhe kur kanë ndodhë ramja, 90% poplit i ka hu besimin e kriptot të menu që kanë me ushu. Aksionit për momentin kanë ra? Po. Të pak të në kështu e kemi po nga reagimit atyre që kanë investu, edhe është një falloj zhgjënimi. Shqit nga statusat se... E vërti. Në treg financiar, ose edhe në kripto, kush dhe që investon, kush dhe që hinë, sa një parë që dohet me kuptu është që tregjet financiare kanë cikl. Cilë është cikli ty në është ngritja dhe ramja. Është normalje që së të kena ramja. Zakonisht sarët ka kriza financiare në botë, sarët ka inflacion në superfuqit ekonomike, gjithë mund tregjet financiare pësojnë në ramja. Ne parajykim që u ka një mbjellun në botë, u kanë që kriptot janë të ndame prej tregjeve financiare klasike, prej stock marketit në këtë rast, edhe u proklamushëm që Bitcoini nuk është i influencueshëm, e që në fakt viti 2020-2021 na dëshmojnë që kriptot janë të lidhur ngushtë me stock marketin, e gjithashtu edhe Bitcoini është i influencueshëm, për arsye se në Amerikë, në tash Shtetet e Bashkuara domethënë janë të përjetuar inflacion, edhe jena të e poshë edhe shmimi i Bitcoinit edhe i përgjithsi i kriptovalutave, është të ro, dhe me thonë inflacioni ka ndiku direkt edhe në Bitcoin. Lufta në Ukrajinë edhe kjo ka pasë ndikim? Po, zakonisht sahërët ka konflikt të armatosën ose lufta në qfar do venit botës ndikon në kripto për arsye se ndikon edhe stock marketin. Në vishmonis pak ma herët është edhe konflikti që u ka në Rusi, Kazakistan, edhe ato e ka bo një dëmë, po e thëmë, kushtimisht dvogël, për arsye se është dosh me ndalu 12 giga hash të prodhimit të Bitcoini, që është një sasi kogja konsiderushme, e goditjen e parë e ka morë tregu në qatë kohë, në konfliktin Rusi-Kazakistan, tani një goditje matë modhë normalisht e ka morë në luftën në Rusi-Ukrajin, edhe unë e pa ta spjegu në për rjetës sociale që qëllimi i kësoj i luftës nuk është vetëm ato që anë apishohëm, po me një studim të vogël e kena po që prej asoj lufte, për posion dëmtu tregjet financiare në përgjithësi edhe këtë tregu i kriptovalutav, mas shumë të dëmtu rubla ruse edhe MOEX-i që është stock marketi i Rusis. Pse duhet me investu në kriptovaluta? Pse tashtë kjo pyqje ka shumë përgjigje. Këtë e tha dhe presidentja Bankës Evropiane që thonë që pasigur të investimi. Tash dollëm edhe ta jo pjesë se pse du të me investu në kriptovaluta, 99% njerëzve investojnë për me fitu. Edhe nëse kjo këshil, nëse shini dikon që thëtu njëm në kriptovaluta se mund pëlqen teknologjia,
Unë mendoj që ajo nuk është pavërtet. Ajo është e pavërtet, në fakt, domethënë nuk është mendim i sinqert. Në kripto do të më investu për me fitu. Fitu, edhe për arsye se për nime është e dëshmuar deri tash që nëse investon edhe na që thonë ajo e pokun asoj pune, kripto ka me ta mundsu që më arrit një stabilitet financiar që nuk mundesh më arrit me biznese të tjera klasike. Mund të bëhet një lloj dallimi për shembull nëse ne investojmë, për shembull një 50 mijë në një biznes që nuk është i sigurt. Nëse një investim i tillë bëhet në kripto, a mundesh më udhjek se mundesh më udhjek edhe në biznese të tjera? Normalisht, në çdo investim ekziston edhe humbja. E sidomos në tregje financiare nëse investon në kohë jo duhur. E koha jo e duhur është kur çmimet janë të fluturuar. Domethënë kur çmimet i mrin çmimet më të ngjalta që i kanë pas në herë. Kur kojnat i mrin çmimet më të ngjalta që i kanë pas në herë. Për shembull, nëse e kshyrëm investimet më të mëdha ju mbo kur Bitcoini u ka 68000 dollar, që është gabim primor që njerëzit e bojnë. Se investimi do të më bë kur Bitcoini është shumë më poshtë çmimit që e ka pas në herë më të ngjaltë. Domethënë sa më larg çmimet më të ngjaltë, do të më bë investimet. E vetëm marr një shembull në vitin 2016, njëri prej influencerave peshuja ashtu, i ka investuar 30000 dollar në i ka zgjedhë 6 projekte. Kur thon projekte i bën coina. Po. Edhe në vitin 2021 30000 shi ju ka bë 30 milion. Domethën kthimi i investimit do qon shumë më i madh, që nëse ti kshyr me hap një biznes klasik me 30000 dollar, kthimi i investimit çat kthim të investimit, domethën me këtyn 30 milion dollar dësh me punu në ashtë një 30 vjet për me mri. Ndërsa në kripto aty ju ka nevojit për 2 vjet, ama do të më di që koha e 2016-s me kohën e sotit dallojnë. Edhe sot ka mundësi shumë të mëdha, mirë po ka me pas regulatore. Pra do të kemi kujdes kur me investu dhe kur me bë tërheqjen apo? Sigurisht. A pat po them investimi do të më bë kur nëse Bitcoini ka pas çmimin 68000 dollar, çmimi më i lartë që ka pas ndonjëherë, ti mundohem me ble sa më larg se atë çmimi për poshtë. Sot është Bitcoini 30000 dollar, bën me ble pak. Shkon Bitcoini 20000 dollar, bën me ble pak. Kjo në gjuhën e tregjeve financiare thirret DCA. Dollar cost average që më arrit një mesatare të një coini, do me thonë non stop e blenë në nivele më të ulta që çmimi mesatar i blerjes ty me të dalë ma i lirë se sa i njerëzve tjerë. Si pas një postimi në Facebook me ironie kështë marrë reagimin e presidentës, po, si da thasë nuk është sigurt. Unë prej fillimit, kush unë për cilë e din që menimi jam rrëth decentralizimit në kriptovaluta, është kogja ma ndryshëm se i shumitës, për arsye se unë nuk besoj që ka decentralizim kriptovaluta dhe menoj që tregu i kriptovaluta manipulohet ma shumë se so tregu i stoqeve. Edhe të i dit që të u fakt edhe argumentet cëllat unë ka ma rrit me i gjithë, të e dit që institucionet vetë manipulohet me Bitcoin, atër e gjithë dhe deklarat që vjen prej njerëzve që punojnë në institucionet e larta financiare në përbot, çdo deklarat që vjen kundër kriptovalutave, unë e shoh si mundësi që ata po dojnë me qëllë rrugë të investimit për veten e vetë. Kjo dëshmues disa herë, për arsye se institucionet është kjo fakt që nuk investojnë çmimet në larta, mirë po mundohen që me arrit një çmim sa më të ulët edhe me investu. Njëjtë edhe kundërta, nëse tash kjo është unë e qyshë shoh, nëse i shoh e institucionet e nalta financiare të thurë lavde për kriptot, njësja të rheke, sepse... Së shpuna mirë. Së puna mirë, se sigurisht ka marrë një rami, më së thonë. Janë disa lloje të kriptovalutave, po, cilët janë më të rëndësishmet që po, me punu me të ose me investu? Në realisht, kriptot ndohën në përgjithsi në dy tabore, po thëmë, është Bitcoini, që është i veçante, edhe janë altcoins. Altcoins e në krejt coin atjerë për pos Bitcoinit. Ta shmrena altcoins, po i përmeni altcoins se në Kosovë dhe në shumicën e veneve trektohet me altcoins për arsye se Bitcoini ka çmim më të lartë, edhe kthimi i investimit është më i vogël se te altcoins. Te altcoins ka shumë kategori. Ka kategori gaming, do të thonë loja, ka financa decentralizume, ka për transaksione, do të thonë ka shumë kategori. Unë personalisht nikojnë që e përcjelli shumë edhe i besoj shumë është XRP ja Ripple, që për shqiptarët e shumë e njoftën. Pse pasoj ato është për arsye se sigurin matë modhe në treg mu personalisht ma jep XRP ja para krejt kujnave tjerë. Ka dhe kujna tjerë me projekte shumë të mira, mirë po dëhet me jurujt kësaj kohë ku jena, për arsye se
vitin 2023-2024 është vështirë krejt këto kujna që janë sot me imbjetu këti tregu. Kështë që unë personalisht pres që shumë kujna që janë sot në treg në vitin 2023-2024 më mësë me egzistu, e kështu që njëri që ka do të me bon këto roste është që me investu në kujna që t'japin siguri, e njën e pitinë është eksorpia, repot që apet për thëmë, për shqiptarët e shumë i njoftëm për arsye se kanë investu shumë ta. Për ne në Kosovë, nëse dëshirojmë investu e ku të adresohemi? Apo cilat janë mënyrat? Po, propozimi ja mas pari është gjithë me hi me hullumtu vetë. Për arsye që vetë, edhe vetë mund është me gjithë projektet, cilat mund është me gjithë edhe të dikush tjetër. Mirë po, na dina që jo është dhe njëre ko punë primare kripton, e në këto raste ku dhëtë me u, ku dhëtë me shku për me investu, ka plot kompani, ose po thëmë ka exchange-a ma mirë, këmbimore të na që edhe të asistojmë për me ble, edhe të jepin një propozim, mirë po ki edhe njerëz që ka një hëri për kriptovaluta, mund është me u konsultu me ata, edhe realisht dësh me u konsultu me ata, se ku me investu, e gjithashto ka dhe grupe tjera të kriptovalutave të na, në për rjetët socialet cëllat të asistojnë se ku me investu, e njona pi grupeve që asistojnë, në më thonë pa pages, është edhe grupi jonë, është Crypto Albanian, është grupë me 2600 antarë, edhe ato konsultohet për kriptovaluta, diskutohet për kriptovaluta pi krejt antarëve, edhe normalisht gjithë mund bëhet një refreskimi tregut me ditë. Crypto Albanian është si lloj shkolle apo kursi? Crypto Albanian është komuniteti jonë shqiptar që e kena për kriptovaluta, po në kodër të Crypto Albanian është edhe... Shqiptar, ki fjallën përgjësi? Përgjësi ku ka shqiptar. Në Crypto Albanian, kodër të Crypto Albanian është tash edhe kripto shkolla, që është një trajnim, një kurs që na e kena hopë për me i trajnu njerë që shme trektu në kriptovaluta. Prej, dhe me thonë janis prej bazave që shme qelë binancën, që dhe se janë i ma i thjeshtë, e deri të ledzimi analizave ose qartave, që me ditë ka për shkën tregu, ose nëse shre një kojmë për tjep mundësi me ble, me kur fitime, ajo është i e gjithë mundë qarta edhe që ta këna me mësë. Cëllë konë vlera më lartë e bitkoni dhe më tani? E u konë 67.800 nësë zgabaj, 68.000 që të. Dhe me thonë, me olta? Me olta u konë fillem, u konë kur u dalë krejt, me centa. Po atërë... S'kemi ditë. S'kena ditë, se s'ka posa dëptim njerëzën në bitkojnë. Po flasin pak për shkollën apo kursin që Crypto Albanian që e keni në Prishtina, po? Po. Dhe ju e një profesor i saj, kemi pa dhe një loj reklame, ku gjendeni, që ka ofroni ma saksesht? Po, kursi i kripto shkollës është kursi ka më majtë online, për arsye që ka shumë njerës që s'munën marrë me prezentu fizikisht, na kena vendosë me ofru online. Pse kena vendosë me hopë kripto shkollën është përshka këtë kërkesave të shumëta. Gjithmonë sare na kena bisedu me njerës, prej diskutime, vokane dhe a keni na i trajnim, ku mujna na mi mësu që të sene që pëdin edhe jo. Edhe përshka këtë kërkesës të madhe, edhe kena dalë publikisht me kripto shkollën, do me dhe nështë një brand i ri që ka më morë veç me si të punë. Na synojna me kripto shkollën ma shumë me përgadit njerës për tregun e kriptovalutav, me mjellë qatë mentalitetin e investimit në tregjës financiare dhe qysh me i trajtu ato, mirë për mbi të gjitha tentojna që me nëzirë na i thojna në gjuhën e kriptove tradera, me prej qëllëve mujna me përfitu dhe me thonë krejt komunitet. A mund është me bo milioner me kripto? Mund është edhe ma letë se me biznese tjera. A ka shqiptar që është ba? Unë kam informata për një 20 shqiptar minimum që janë milionera prej kriptovalutave. A mund është me qenë të i në nëmëjti? I në nëmëjti? Qatë lisën në 20? Rrugës jam. Rrugës, ha? Unë thash në fillim, kur shtë që u hi për teknologi? Unë e dushëm teknologi. Se ju morë kreditjetën me teknologi, po në kripto nuk jam për teknologi. Nëse du me hi për teknologi, hi zhvillaj diska. Ka rrug tjera. Po, si investitor në kripto jam për me fitu pare. Edhe kjo është mentaliteti që do zhde njeri me hi në kripto. Gjeneratat të ndryshme janë të interesum, dhe thot nuk ka gjenerat mesatare ke mosh në këtë. Shofmi nga 5 rinjeve dhe e të moshat të shtyme që... Tash kanë qitë regula pak këmbimoret, për shamë nëse je nërë 18 gjatë nuk më nëshme verifiku këmbimoren ku të edhe me trektu, mirë po e dina që gjithë më në kozidhja i përdorin pasaportat e bavalarve, se të familjarve dhe verifikujnë. Po është e vërtet
që edhe në Kosovë edhe tena ka shumë tri që kanë investu në kriptovaluta, edhe është një sen interesant që ka shumë tri që kanë investu edhe në 2016. Kur po thëmë shumë, e kam fjallin që pjesa ma e modhe investitorve jenë tri, edhe masivisht ke lafit e miliona, ato në një 18 vjeçar që është milioner, që u bë milioner prej kriptove. Kështu që apet po thëmë, kripto është mundësi shumë e mirë me fitu, këthimi investimit është shumë ma i madhë se në biznise tjera klasike që na i në mësu, po edhe është nuk ka profesion ma të shtirë se so profesioni i tregtimin të regje financiare. Për arsye se dësh gjumin, dësh mu pajtu që kemi bo ka 4 orë gjëmë, për arsye që dësh me konë i informum që ka po ndodhë në botë hëllësisht. Do thot aktiv 24 orë. 24 orë. Për ndryshe pësën humbja. Për ndryshe përfundën si 90% shi, se 90% shi janë humbësat. Për shkak të neglijentës, apo? Normalisht, se kur të mirësh në stop me kripto, e pret një romje tregut të i tërhek investimet, ndërsa ajë që nuk këqyr për kripto, se për tregje financiare, nuk mundet me dita ka me pos romja, dhe kur të ndodhë romja, pas ta eshe valetin, ose atë investimin e vetë që ju ka përgjysmu. Ky 90% që i humb, do thot atë investim nuk ka mundësi me tërheqë ndonjëherë. Edhin, humbja këtu është për me fitu unë në këtë rast dosh me hub ti, ose e kundërta. Pra, porja imi vjetën të këti. E sakt. Tashtë, nëse te ke pos një investim 5.000 euro, të karo investimi 1.000 euro, ti që atur 1.000 euro më nëshme i tërhek. Mirë, por nuk dërnë me thonë që qatë 1.000 euro ti s'ke me bon të ardhë më 20.000 euro. Nëse nuk dozosh. Të rejgjët financiarë jenë që shtë. Dhe me thonë, ti nënë stëpë dësh me tregtu, dheri sa se mësohë është dikur. Edhe ja mërë dorën, edhe ka daldale, më rrinë të një shumë që ti je i knasht, po është mirë me përmenë që sa një kryesorë që njerës i lem pa pare në kripto është lakmija. Se një gjithë mund, aji për shembol dhe ka bli me 5.000 euro XRP që e përmena më herët, XRP-ja qatë 5.000 shë e bën 10.000 e nuk tërheket, për arsye se e ka lakmin që ka me hypë halama në altë, e në shumicën e rosteve të këthejet e kunder ta, edhe të bjen valetin 2.000, 1.000, kështë që lakmin dhëtë me luftu edhe nën stop me tërhek fitim. I kështi 5.000 euro të kam bo 10.000, 5.000 tërheke, 5.000 nëse dën lej. Mirë po, jo, milion që të ato, milion lakmin me ta mujtë, edhe me thonë që se po hypë halama, po hypë halama, e kjo nuk ndodhë. Pra, se tek një pjesë, shifë se diçka e letë, mjë po qenë nga bëgje, nga pjesë, dhe dhe qenë shumë i kujdeshë. Parashikimi kryesorë në Kosovë, është që në kripto fitohet letë. Pare me dur në gjepa. Pare me dur në gjepa. Në fakt nuk është ashtë, se dësh më ullë të nditën para kompjuterit, me bo analiza teknika, analiza fundamentale, mu informu mirë që ka pëndohë në përbot, cili event mundet me ndiku në kripto, cili jo, dhe me thonë, kret, menajimi riskët, menajimi investimit të në shumë i fështirë. Kështu që nuk ka letë në kripto, e si do më stash, jëndë raste që prej viti 2016 dhe rritash, që të na thujnë ma mirëm me ta dorë se me ditë, që në thujnë e jafë ka dorësht, po ato jënë raste të izolume, ajo nuk mirë të shambull, shambull i mirë rëtë në përgjithsi. Po me ditë të thotë. Nëse këshirë në përgjithsi, përgjithsi shumë i ca hupin. Dhe me thonë, nuk është letë, së është letë as pa. Kosovë ka shumë, a keni ndonjë lloj statistike sa përqindë njerëzve mirë me... Po, kur del publikisht se mirë është veç me kriptovaluta, të kontaktojnë shumë njerëz. Edhe une kontaktojnë ashtë dëtë din, në bazë ditore në ashtë ma shumë prej 20 veta minimum, mirë por një rast që më kalon shumë, po thëmë, për shtypja ka në rast e një kojnit luna, nëse dini, ka ndohë dhe me thonë a i kojnit veç ka dështu, edhe në komenu që nuk ka shumë investitor shqiptar atë, mirë po ka posë qatë shumë, so që qatë ditë që ka dështu a i kojnë mu më kanë thirë, më kanë kontaktu te për shumë, edhe shumë më kanë shkru, do me thonë, bëne një shkrim, se qysh me menazhu që të panikën që nga ka kopë. Edhe kërë e këmë bëne qatë shkrim, e këmë bëtu në grupin Crypto Albanian, edhe të pastaj ja ka njësa petë me më kontaktu njerë që kam posë investimet më dojë në luna, e kumë posë, dhe më thonë, kjo konë edhe një vërtetim ekstra, që në Kosovë për një me ko shumë njerë që miren me kriptovaluta. Nëse morë me kokë banori, menoj që ja u kalojnë a shumicës dveneve në për Evropë. Por jo të gjithë pofitojnë? Normal, jeshtë 90% që i hupë gjithë. Dhe që të pare që i hupi onës e ty, pra silën mes vete. Në treg, normal. Kush është më punëtori, tërheq pjesë tjetër. Regulli është për me fitu dikush dhët me hupë. Kështë që ti zjedhë ashtë i ka cila onë për dërme konë, është të me thonë zjedhje jotja, a mo qaj e zjedhje bëhet të
mësu për kripto. Që janë format e tërheqjes së fitimit? Tena në Kosovë, a ki fjallin me i tërhek kriptat? Tena në Kosovë ka këmbimore që ti mund është me shku me i tërhek, ja qënë si, na i thujna USDT, dollar, stable coins, dollar kriptës, i qënë a i merë kriptet e ty tja paret cash. Për momentin mund është edhe me banka, mirë po për arsye që ende s'ka legjë të tatimit mi kriptovaluta i cili është u botash. U shfolë fakt që do të më shku një lejë. Nuk është shumë e leverdishme në fakt me shku me i të rikë për mes bankës, për arsye se edhe banka atë nollë diska, edhe shteti pas taj diska, kështu që do të më bo një lejë që është i leverdishme, që njerës me mujtë me i deklaru të hyrat e ty një prej kriptovalutave, edhe ata do me thonë me shku gjithë shka ligjeresht, që kjo diskutu edhe më herët me ekspertat të kriptove në Kosovë, që nëse bëhet një përqindje e mirë ose e kënaqshme për të dy palët, edhe për shtetin, edhe për këta që kanë fituar me kriptovaluta, unë mendoj që kanë marrit marketu një pjesë kozat të mirë shteti prej tatim paguzve të kriptove, për arsye se ka te na investitor kozat të mëdhaj. Kjo sigurisht nuk i prek ata që kanë fituar dikur. Ja. Pra ata kanë fitimin 100%. 100%. Kurse të tjerët të cilët janë në loj, apo do të futën pasanej, do të kenë një pjesë mja dërzu shtetit. Normalisht. Dosh ose pa dosh. Ligje. Është diskutu dhe vazhdojnë të diskutu të dhe gjykimi fetar. Bën, zbën, mande ka, të thotë nuk është që është shumica për po ose për jo, ka dilemat shumë ta. Kush ju ka thënë që lejohet? Na direkt pyetja. Na si grup edhe si kompani bazohëm në fetfat, mas parin fetfat në një hojgjës tonë, dhe me thonë që është hojgja Lukman Hojgja, i cilë veç është të bot doktoratur për blockchainin, dhe me thonë është njeri edhe një hojgjë që një kogja mirë këtë punën e kriptove. Dhe me thonë, a lejohet ajo, na fetfat në kena prej hojgjës Lukman. Pas taj, na e kena një grup, thirët Crypto Islam Ship, ku e i postojmë gjykimet fetare mbi projektet, mbi coinat. Këto gjykime nxjerrën prej hojgjës Kushtrim Mandxhuka, që shfrytëzoi rastin me falënderu shumë, për arsye se ka kontribu jashtëzakonisht në komunitetin ton islam rreth njohërive të gjykimit fetar për kripto. Edhe e dyta që na i morëm për bazë, janë Joe Bradford, është një hojgjë që i ka kry studimet në Medinë edhe tash mirët me kriptovaluta, edhe do me thonë mirët me gjykim islam të kriptovaluta, edhe mufti Faraz Adam që Hoxha Lukman ka do me thonë referencë. Mirë po kryesorja, dy hoxhallarët kryesor që na i morëm fetfat prej tyneve rrëth kriptove, është Hoxha Lukman Hoxha edhe Hoxha Kushtrim Mandxhuka, të dy tallojsh për blerë. Këta dy apo mirën me kripto? Nuk e di a janë investitor, mirë po a i studiojnë kriptot, po si domës, se Hoxha Lukman Hoxha pak ma shumë e studiu edhe blockchainin, ndërsa Hoxha Kushtrim Mandxhuka kanë bosë ditë ore bën kërkime ose research për kriptovalutë. Po mërej, hoxhallarët e tjerë kanë pasë interesim? Na nuk në karo shumë me folë me hoxhallarë për investim, ma shumë në karo me folë për gjykimin fetarë. Të thash, na më shumë ti, ose jo më shumë ti, më 99% rasteve janë që ta dy hoxhallarë që konsultohëm me ta rreth kripto. Kemi disa pyetje, dhe qka është hash? Hash, tash ti me spjegu, për punën e hash rejtit është kjo lidhet në kriptografi. Është qelësi privata dhe qelësi publik, që kombinohen me zvetë edhe në fund, unë këto për spjegoj, po mënona me spjegu, pak ma shumë për masën e gjonë, që kryohet një farë kodi që është veqiot edhe që është shumë shtirë me u hakerat. Realisht, nëse e këshyru me kompjuterat sodit që najna të informum, është e pa mundur me u hakerat, dhe më thonë që kjo është hashi. Tashe e ka fjallin për hashin që kryohet prej qelësit publik edhe privat për shkak të sigurist të kriptografis, e ka për hash rejtin që prodhohën kriptovalutat me to, këto dalojnë me zveti, mirë po nëse e ka fjallin veç për hash që është aspekt i sigurist që ty të ofrën siguri për transferimin e pareve. Këto spjegimi i bëni gjitha në shkollën e juaj, kështu po thamë shkollë. Po, gjitha. Pyetja tjetër, thotë Kraken, ka mundësim në spjegua për Kraken, investimin në të? Po, Kraken është një këmbimore që është Binance, edhe që është Coinbase edhe këmbimore tjera,
është njëna prej këmbimoreve ma serioze që janë tregun e kriptovalutave dhe është njëna prej ma të vjetërve. Unë për vetë investimin e parë, kër e kom bo në 2016, nuk kom kraken, halja e kom krakenin, do me thonë, kështu që ajo është vetë një këmbimore, ti nuk investon kraken, ti e merë krakenin për me investu në kujna tjerë. Kërëme tek një pytje tjetër, thot pse nuk po investojnë njerëzit më të pasur në botë në kripto, apo ne nuk po e dim? Na nuk e dina. Njerëzit... Se thot patën publikisht nuk e kanë thonë. Nuk e thonë, na nuk e dina. Për arsye që, unë e thash edhe më herët, njerëzit e pasur nuk investojnë kur investojnë krejt bota. Investojnë kur e kanë nismim... Janë shtresë tjetër e thonë. Normalisht, kur e kanë nismim ma tullë, që kur Elon Musk që i ka shrydzu rastet me investu, edhe i ka shumë fishu, dhe më thonë që atë investim, që e ka buaj. Po na në publikisht nuk e dina, për ndryshe, ka njerëz të pasur në kripto që investojnë, që na i thonë balena, që na shtë jenë ma të pasur edhe se son njerëz që i në mësu. Me i po, mirë po ata nuk jenë publik, për se zdojnë me kom publik. Shpesh po diskutohet se në një të arme të afert, nuk kemi ma me prek pare me dorë, për pos parës digitale. Po tash parëja digitale në nënkuptën dy sene. Parëja digitale fiat, që na, të me thonë fiat është tyke pare që përdorëm, që synimi shtetet bashkume, pse e marrë shambull shtetet e bashkume është se ata drejtojnë lojën, synimi shtetet bashkume është që dolarin me bo pare digitale. Pa e nuk ka me konë kriptovalut, se kriptovalutat edhe valutat fiat që na i namësu dalojnë, po të dyjat e përdorin teknologjin për me kryt transakcione. Të paret, të dolarin këtë rast, gjithë mund ka me konë institucion që ka me kontrolu transakcionin të në transferin. Ka regull të thotë në këtë qështë. Ka regull, e të kryptot është decentralizimi që ty nuk, që si mas asoj që ka thuet, nuk lejohet një institucion me kontrolu transakcionin që ti jetu e bo. Do thotë nuk kanë më shëndru në një të vetme, por dolari është veç dhe kryptot veç. Po, se edhe dolari, edhe euro, edhe funta munën me u digitalizu, po koncepti prej kryptove dalën, se kryptot jenë të decentralizume, këtu jenë të centralizume. Edhe dyja të funksionojnë ndryshë. Dhe pyetja radhës thotë, kriza energjetike, e ka futë kriptovalutat në batanie, në një lloj ftohje për me investu. Tash, kriza energjetike ma shumë ndikon të aspekti majnimit, të prodhimit, për arsye se ty të vynë në rrymë për me majnu. Do me thonë, për me lëshu atë aparatin, për me prodhu Bitcoin ose Ethereum ose ka dhe tjetër, ty të vynë rryma. Rryma ndikon që të investimit dhe në kripto nuk mundet me ndiku për arsye se rryma nuk ndikon në ramjen edhe ngritjen e shmimit kriptove, për pos që ndikon në prodhimin e tyne. Mirë po sot na kënë ka zhidhe që njërës të kam po për majnim, sidomos në vendet përëndimore, që mos e përdorin energjin, po thëmë, thojza klasike që na e namësu, përdorin energji solare, edhe ju vjen rrima falë, edhe prodhimin, do me thonë, investimi ju këthejet në fitim 100%. Kemi pasë disë rrasën Kosovë që kanë prodhue, pra kështu njohë në gjuhën e popullet kripto, po qëfar kanë prodhu në saksisht? Të nama shumë të në Kosovë prodhu Ethereum-e me kartela grafike, ka dhe që kanë prodhu edhe Bitcoin, mirë po Ethereum-i prinë, e mas Ethereum-it edhe Bitcoin-it është Ethereum klasike, për arsye të specifikacione të makina prodhuse, për arsye se jo qdo makin prodhuse e prodhën një për shumë dhe Ethereum-i nëse Bitcoin-in, po dhëtë mi pas ato specifikat, që i përshtaten për me majnu, për me prodhu Ethereum-in këtë rast, që ti me mujtë me shumë me prodhu Ethereum. Rigat, në i thojnë a riga, ose makinat për prodhem, që a jenë konë pak ma dëpta, po thëmë, që i kanë posë ma pak fuqi, i kanë shrydzu për me prodhu Ethereum klasik, ato që a jenë konë pak ma të mira, me specifika ma të mira, i kanë përdojnë me prodhu Ethereum, edhe Bitcoin kanë majnu me antëmajnera që është dalën pak për këtë në prej majnimit me kartela grafikë. Pse nuk e lejuan? Realisht, pse u nalë... Kallë regullë, kallë leqë për këtë qështje. Pse u nalë të në Kosovë, si mas asoj që e kanë thonë, është kriza energjetike. Mirë po, personalisht, menoj që problemi u konë veri jo, për arsye se në veri, majnohet me të madhë dhe nuk paguhet rrymë. Tash, një rigë, një makinë prodhuse, minimum të jarëgjën 25 euro rrymë. Edhe... 25 euro me nda? Mujet. Me nda mujet. Nëse i ki 10 makinat, i ki 250 euro në mujë që i shpenzën rrymë. Nëse në akshyru në Mitrovica, ojnë konë ka posë me mira, edhe nuk ku pagu rrymë,
Menoj që problemi u konë që ato, nuk ka pas arsye për menoj, edhe kjo nuk duhet mu nalë kur, kjo duhet me u regullu ligjeresht, me kone tatushme, po jo me u nalë, për arsye se kjo është prodhimi pares. Prodhimi pares në nënkupton fuqizim të ekonomisë të venit tënë. Është në regull me, bo me ligjë, me tatu, krejt ato me i marë mosat, mirë po jo me ndalu, e sidomos kur s'ka arsye, e sidomos kur është diçka që logaritet e nivellit nalt në teknologji. Do me thonë, në vend që me stimulu poplin, me animu poplin, me shku në drejtim, ashtë dhe, të nak, patëm vendos një tre mujë me luftu, edhe tash jëmë këthy, tash u hek ligje, tash mënër me vazhdu me prodhu kushtan. Duk është në barën, duk është në zezën, të dhe punë vazhdan. Gjithë ka me konë prezente në gjithë vend botës, jo vishte na. Nga të që e thetit, dhe thot nuk ka shumë hargjën për rrimës, sa që si që thuaj që vrejet, dhe thot nga... Jo, ka hargjën të rrimës, mirë po jo që është kanë thonë, se hargjën të rrimës ka, se 25 euro një pajisje me të hargju në muj, për një nuk ka pak, po në Mitrovicën me mira pajisje, në Mitrovicë dverijët. Plus e kanë rrimën të pagun për neshë. Problemi u konë që ajo, të rrima, nuk konë problemi se këto janë të shkaktu diska. Investimi në kripto bët dhe thët me të dhëna personale, apo? Po. A këtë dalimin se ti investan si Kosovar, si Shqiptar, apo si i pjesës Maqedonisë, apo një vend evropian? Në këmbimorin që e përdorëm shumit sa nam binantës, nuk ka dalim. Për arsye se pranohet Kosova, pranohet Shqipnia, Maqedonia Veriut, Malizi, kretë pranohen. Po nëse dënë me investu në disa këmbimore tjera, që është Coinbase, dësh me konë për shambull qytetari Amerikës, sa jo nuk lenë. Edhe fitimi është sigurisht më i madhë, për më mirë. Jo, është siguria më e madhë. Siguria. Jo, se fitimi është një, se Bitcoin-ën nëse sot dhe 30.000 në Binance, 30.000 e ki edhe në Coinbase. Në më thonë që mimi është i njajtë. Kur the siguria, në qëfar aspekti? Mund është me investu edhe se din që ka bëmë për tonda? Po, se ki këmbimore që, nëse e marëm kronologikisht, ka pos këmbimore që kanë egzistu, edhe sot nuk egzistoj. Sepse është pasuru me... është pasuru edhe në gjuhën e shqiptarëve të kriptës, i thoi një e kanë hekë për rrimës. Pra, edhe në investim, du të me pas kujdes ku dhe që fa bërë. Sigurisht, baza është me ditë ku me investu. Do me thonë, me rrujtë mashtrimeve, se në kripto ka shumë mashtrime. Nuk mëni me morë me menë, sa shumë ka mashtrime në tregun e kriptovaluta. Qysh me vrejtë mashtrimin? E zakonisht, mas leti vrejhen e mësën qysh funksionojnë skemat piramidale, si do mës ponzi skemat, që bile bash përshvizoj rastin, se ka shumë edhe vlasni musliman edhe të komunitetit tonë që investojnë të platforma në pëkomerc, njoke Mafalike, u konë Bikomerci, u konë asosi, këto janë krejt falc, mirë po këto ndërtojnë mi parimin e mashtrimit të ponzi skemave. Ponzi skemat funksionojnë, unë investoj 1.000 euro, tashtë ajtë ty të premëtëm këthim të investimit, për me mi këthy mu tashtë 30 euro në ditë mi fitu, ajtë dhëtë me morë dhe investimin tëmë, për i pareve tu anë pagun mu, për i pareve dikujnë atjetër të pagun ty e që është të shkën, dherit të vjenë me një mos që fitën veç maja e tre konshit, skemes piramidale, do me thonë hierarkia kryesort. Kjo ka ndodhë me Bikomerce, nuk kanë edhe në për televizionet tona, që ka shkaktu humbje shumë të madhe. E tash për lidhë edhe me gjykimin fetar, pjesëmarrja në projekte që për bazë kanë ponzi skemën, njën skema piramidale, këto e në mashtrem, edhe si mas Hoxhës Lokman Hoxha, nuk lejot investimin të. Kjo, mënësh me fitu në skema piramidale, mënësh, mirë po vjen një moment që nuk e vish eshe mos mënësh me i tërhek paret e tua. Publikisht është mashtrem, i njohër dhe partë asyja dhe në... Do me thonë, qysh me e gjithë një projekt a mashtrem, e qyre kuptën mirë qysh funksionojnë skemat piramidale, ponzi skemat, e ta një ka dhe mashtrime ma të thejla me thonë që ato të mësëm përvoja me i marrë vërsh. Për shambullon personalisht, për projektin e lunës, u ka një moment që e ku marrë vërsh që është ka diska është të uzi, diska një mashtrimi madhë, edhe mas tre mujeve që ka ndohet dhe me thonë ushu luna, o ka njënë për projekte e matë më loja në krypto. Pra dhe ti kira viktim e mashtrimeve, për bjekështë e? Në rapo, pa o djekë së më nëshë më nëshë. Pa o djekë. Kemi një pytje, thëtë qka është miningu? Minimi është prodhimi, qa e që e përmenu në porësit. Minimi është me prodhu një x kryptovalutë. E i përmena, onet e na u majnu mas shumë të ju prodhu Ethereum-i,
që kjerë, do me thonë, i blen rigat, rigat përbohen prej kartelav grafike, prej një plakës om, edhe në shumicin e raste prej dy pavërsoplajave, edhe normalisht instalohet sistemi operativ, që të na është i njoftu në simple mining shumë, vendoset ajo edhe ato janë isin me fuqin kompjuterike që arrin, me hash rate-in që ato arrin, arrin dhe me thonë me kry transakcione për Ethereumin, edhe si shkak që ti ke kry transakcion për Ethereumin në blockchain, atër e ty Ethereumit shpërblen me një sasi të Ethereumit, si shkak që ti javë keni mua aty në me kry transakcione ose logaritme matematikore në rjetin e blockchain. Sa është në interes, sepse kemi po që shes makinën dhe pagesa bëhet me Bitcoin, për këtë valutë. Sa është interesi? Po njëjtë është, si ai mund të ta blen ti me Bitcoin, ta transferon Bitcoinin, ti Bitcoinin shkon e bën cash. A pet mërrin të keshit, të parja që ti njëjtë shetin, nëse ke qitë kjeri 20.000 euro me eshit, 20.000 euro eshet edhe me Bitcoin, edhe 20.000 euro kemi morë cash. Do me thonë, s'ka dalen, vishë një sen, këtu dhëtë me cikë që senet që paguhen në aspekt digital. Këtë rast me kripto ose na kena mujt me vrejt edhe me kartel kur të pagun dhimën ma pak se do këtë që s'jom pare edhe nuk është efort i harxëm pa dhimë. Në kripto shrydzohet shumë që zakonisht kur shet dikur diçka me kripto e shet ma shtrejt se so me cash, se është aj aspekti psikologjik që të na edhe në këtë botën e anashkallojnë kogja shumë. E aspekti psikologjik në këtë rast është shumë i vlefshëm. Bille prej konsultav që i bojna me njerës, i thojna se shumica kur s'kan tërhek pare prej kriptove. I thojna shkët tërhek i një 5% veç hargjë apetin, hargjë qka du shbdi, veç këshëre që kam me ta ndryshu konceptin që kemi po kriptot, ose gjdo sen që pak bu digitalisht. Për arsye se në moment që të prek pare në këtë rast, trajtimi që kemi abo kriptove, masi po filosim për kripto, kam me ndryshu shumë, se kime marrë vërë që ajo pare reale, nuk është pare... Sëpse një fatë formë i vjetë sukur më honë ndër pa i po parët. E vërtet, padhim të argjën, non stop argjën padhim. Këto, nëse dëni, do me thonë, që përvoj kretë keni kur keni pagu me kartel, ju doko që nuk argjove para, në fakt ty parët të shkuj. Njajtë sukur se jebë me cash, por se ndjenja pak më nëshë. Vesh ndjenja karen si shumë. Investimi prej cilës shumë mund të bëhet? Krejt varë në cilën periud investan. Për shambull, portit e cekëm që shumica të na kanë investu kër Bitcoin jo konë mas nalt i tregu, konë nalt edhe normalisht e jënë tut që po ikë mundësia, mos përshkën halja oma nalt. Ato për shambull në qatë rast me pas investu 2-3.000 euro nuk u konë e mjaftushme për arsye që qmimet jënë konë shumë nalt. Po tash që na e presëm për shambull me ro Bitcoinin në qmimet edhe ma tullta se që është 29.000 që është tash. E që na e presëm me ro me prek mrena 2022 edhe 10.000-shen, atëherë kur të bjen Bitcoinin qëto qmime me 3.000 euro nëse investan, 2.000-3.000 euro nëse investan, mund është që në 2024-2025 qatë 3.000 euro me më të këthimi investimit ka gjaj madhë. Kështu që e para, kërën si kur investan, nëse investan kur qmimet janë tullta, 2.000 euro, 3.000 euro janë të mjaftushme për ato që s'ka mundësi ma shumë. Pra, 2.000 euro si start mjaftojnë. E për ato që ka mundësi... Sa më shumë ashtë më mirë. Sa më shumë që shumë. Labinat, besoj që me vedije kemi prek gjitha pikat paka shumë, me spjegu për shikusit tanë, edhe për mund se s'ka pas shumë informacione, për më do këtë më mbind me investu. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për ju, valoj shumë lehtë. Amen, gjithëve inshallah. Shikues të nderuar, kaq për këtë intervistë, njëkohësisht edhe për emisionin për sot, do takohemi nesër. Por një falendrim edhe njëherë për sponsorët tanë që i kemi Meka Halal Food me gjitha prodhimit e saj nga mishi, pasaj kemi ujin e Alpeve dhe Emona Center dhe çaji e jona që kam përball. Labinota pi çajin? Me prejardh dhe jemi vështres, kështu që tash nuk më marrë me men. Mi aftonë reklamë. Kaq që kusë ndëruar edhe njëherë, i përshëndesim, selam aleikum.